Në Randzi Show, ja ku jemi së bashku me Katerinën për zonjat që janë duke na ndjekur dhe duke pritur për recetat e sotme. Sigurisht, unë i përshëndes zonjat, ju uroj një ditë bukur dhe i ftoj këtu tek këndijoni gatimit për të ndjekur se çfarë do të përcjellim për ato sot. Dhe kam menduar një gatim me pul, por jo vetëm, me një oriz integral, që është një oriz i shëndetshëm me fibra, një oriz që është duhet të përdor, ka nivelin e glicemis më të ulët. Jo se është dietik, ashtu si themi gjithmonë nuk janë neve nuk duhet të mendojmë për dietë, por duhet të mendojmë për shëndet. Dhe që të mendojmë për shëndet, duhet të përzgjedhim edhe ushqime të shëndetshme. Kemi këtu një gamë të orizrave të ndryshme kaf, që ndodhen në kompaninë Neranzi, po sot kam përzgjedhur këtë lloj orizi, këtë orizin integral që tham që është me fibra, është një oriz i shëndetshëm dhe me proteina, me vitamina, me gjitha gjërat. Po dhe mua më bëhet qefi që në çdo paketim, përveç se ka një paketim cilësor dhe transparent ku mund të shifet çdo kokër e orizit, mund ta lëvizni dhe të shihni se sa i pastër është. Dhe ka dhe një shpjegim cilësor, po. Po, shpjegim pra përvlerat ushqimore. Ky lloj orizi nga llojet e tjera të orizave që disponohen në kompaninë Neranzi, por po i bëj një përmbledhje, Katerina. Po, mund pra në ndryshim nga i bardhi rafinuar, integrali përmban një sasi të glicemis më të ulët. Ky lloj drithi ka përmbajtje të fibrave në krunde, i cili siguron një veprim pozitiv në fryrjen e zorve. Ky lloj orizi është efikas në raste të kapsllëkut dhe konsumimi i tij ka treguar se një dietë me oriz ndihmon në rënjen nga pesha. Fal prezencës së fibrave dhe fitosteroleve, orizi integral lejon të ketë nën kontroll trigliceridet, acidin ureik dhe kolesterolin e keq. Fal të mirave të panumërta që përmban, është i mirë të përdoret për ata që mbajnë një regjim ushqimor detoksifikimi. Ky lloj orizi. Pra, dhe sigurisht kohën e zhvillesë ka pak më të madhe, apo jo? Po, është një oriz i shëndetshëm. Atëre, unë këtë do ta sjell me pul, kam thënë që mund të përzgjedhim pjesë të ndryshme të pulës. Faktikisht, unë kam përzgjedhur ato që janë pjesët e krave, por jo pjesën e përparme, dhe me thënë ato pjesët e plota të krahut, me thënë më të atregojmë se si, që janë me tull dhe me kockën, që kanë shumë shie, kanë shien ekstraktive që përmbajnë kockat, dhe na bëjnë shumë të shishëm. Pra, do të marinojnë këto, do t'i vendosë në furë, dhe do të bëjnë veças këto, dhe veças do të pregatisë pasaj orizi, më vete, të cilin do t'a pregatisë me speca, me kungull, me qep, sigurisht do ta shohim me verë, kripiper, ajulliri, por mund ta përdorni akoma edhe me kërpudha, nëse doni. Pa, por unë sot do ta shtoj vlerat proteinike. Proteinike dhe plus vlerave proteinike ta shtojnë akoma edhe si sasi, domethënë për gatimin, për gjellën e tyre. Te pula hedhur vetëm kripiper. Kam hedhur kripiper. Ktu tani kjo marinimi do të bëhet duke shtuar akoma edhe mustard, një lugë mustard. Edhe këtë është dhe kjo një nga produktet cilësore të cilin pra ti po dhe sekreti i shijes si do të marrin në fund gatimi ë se deri tek krip piper të zi është një marinim i zakonshëm tradicional që kushdo që gatuan pulën e përgatit. Por shtojni edhe një lugë mustard në frigorifer edhe, që ta kemi edhe për herë tjetër. Pra edhe një lugë mustard. Do të shtojmë këtu hudrat, të cilat do t'i grip pak. Do të shtojmë më të vogla. Në pjesë më të vogla që të hyjë në gjithë pjesën e tavës. Na marri një shijen dhe do të sem për pjesën e marinimit, se kjo është një lloj marinimi. Këtë mund ta përgatisin anvisat që në dak dhe ta kenë gati për të nesërmen për ta gatuar. E lëmë në frigorifer. Gjithashtu nuk do të mungoj edhe kjo vera e mirë që është enkas për gatim. Edhe kjo që në fillim po, marsala. Jo, sepse kjo do futet në furë që në fillim. Kjo në është marinimi pra. Që mund ta bëjnë anvisat që në dark që thash, edhe ta vendosin në frigorifer të marinuar duke mbuluar me një membranë me një letër telefoni. Do të vaj ulliri edhe vaj ulliri, po e ka të nevojshme. Një dy lugë vaj ulliri. Sepse edhe vetë këto përmbajnë. Kripën e kemi hedhur, pra këto i përzihem tani. Edhe gjethe dafine do të shtojmë këtu, i shkon. Ose gjethe dafine mund të shtoni rozmari, varet, si pas dëshirës dhe nga lojerzave. Por dhe dafina i shkon mjaft, akoma dhe në energjiku i shkon mjaft mirë pulës dhe i jep shijet mirë. Pra, tani e kemi gati. Pra, të ketë pak kockë. Po, sepse kocka është që thash që nxjerr ato vajrat eterike që përmban
situasht... E kemi gati për ta... E kemi gati, por më përpara më duhet të nxjerr këtu sepse kam... Ne bëm një marinim të qastit, për shkak të kohës, do ishte mirë që ju ta përgatisni që në darkë, si kundër e theksoj dhe Katerina. Dhe ndërko... Tek kompania në randë, dhe gjeni akoma dhe këto letrat e guzhinës, që janë mirë. Do njerë me zina hapen, ku i blejmë, do njerë me zi... Ligit rukem bret lagur. Gjema të radhën, ja ku është një letrë, kështu e mirë në cilësore. Gjeni këto letrat të cilat janë shumë cilësore dhe janë letra që na duen që ti kemi në guzhinën tonë, sepse her pasere i përdorim në gatimet të ndryshme. Ja, do e futet shumë nga branda. Nuk është se duaj që të më mbyllet në mënyrë hermetike, ka nevoj që të dalin dhe të avuj, po duaj që të më bëhet dhe jo pjekja. Direkt në furë, që të piqet. Në furë, fura më përpara, duhet jetë e nxehtë në një temperaturë 200 gradë dhe do të lëni 35-40 minuta e shikonin. Tu është edhe më pak, sepse këto janë krahët e pulës, që janë si pjesë më të vogla dhe nuk ka nevoj për më tepër. S'kemi hedhur gjethet e dafinës. E do që në fillim apo të theksuar, apo se varet se sa të theksuar duam aromën e dafinës. Mirë, ta heqim letrën ndoshta? Do t'i hedhim, do t'i hedhim. Kemi bio të mbledhur me dorë. Mund t'i lëjmë në marinadë që në darkë, dhe nëse i lëmë në marinadë që në darkë, i heqim gjethet e dafinës të nesëme, sepse janë marinuar dhe kanë marrë atë aromën e mirë të gjethet e dafinës. Kështu që nëse bëni që në darkë, mund t'i heqim të nesëme. Tani e fillojmë me një për përgatitjen e orizit. Orizin tham do ta heqim ne tani, do ta vendosim për tular. Do ta lajmë, ta shprehim 2-3 herë dhe pastaj ta kemi gati për ta përgatitur. Por filloj këtu sepse duhet bërë ki përpunimin nxehtë që fillohet me vajin e ullirit, me qepën që do të hidhet të ngrohet vaji. Do të shtojmë edhe qepën, të cilën këtë e kemi prerë në kubik të vegjël. Dhe do të rregoj edhe për zierjen se si mund të zihen një oriz basmati në avull. Nëse nuk kemi tenxhere me avull, mund të përdorim një tenxhere të zakonshme, po këtë do të kemë lëngun e perimeve që do të pregatis. Dhe duhet të them për pjesën e këtij lloj orizi, masat janë nëse do të kemi një filxhan oriz, do të kemi 2 filxhane gjysmë ujë ose lëng perimesh ose lëng mishi. Siç është orizi i zakonshëm, sepse edhe kjo ka dhe kone zgjatjes pak më shumë se sa orizi i zakonshëm. Pikërisht, sa të hedhun këtu? 500 gram. Atëre masin me këtë botën. E bëjmë masën dhe ne që të me masku. Kemi të sakt një gotë plotë. Sepse e kam masur. I bje kam hedhur 250 gram. Do të hedhësh edhe një tjetër niki, sepse gjysëm gote. Okay. Me që se kam matur ujnë këtu. Pra, edhe do të hedhësh edhe një lugë nga këtë koncentrat perimesh. Ta të regoj këtu. E përdorim, është i shishëm. Është me perime të cilat janë shumë cilësore dhe na nxjerrin një lëngë shumë të shishëm. Ndërkohë, vazhdojmë këtu tani me qepën. Më mbrapa do shtojmë edhe specat, kunguj, pra fillimisht perime dhe më pas në fund orizin, që do të zgjidhim. Orizin do ta shuajmë me verë të bardhë, me verë, verë të bardhë dhe është verëa që kemi masala që është enkas për gatim, një verë shumë cilësore, një verë aromatizuse, është kjo verë këtu, dhe të mbajnë dhe këtë niki. Kjo është vetë për gatim, Katerina? Ajo është enkas për gatim. është enkas për gatim dhe na jep një aromë dhe një shije shumë të mirë në gatim. Kemi përdoru shpesher në gatimet tona. Që do të marrë edhe këto kunguj që kam prerë këtu. Kemi dhe lëngun gati. Lëngun e kam pregatit duke shtuar një lugë koncentrat. Pra, perimeve sa të japim një zbutje, si të thuash. Po, të aromatizojmë. Do të shtojmë orizin atë? Orizin. Orizin do të shtojmë me verën. Thjeshtë nga zbutje tani. Pra, është jo një pilaf i zakonshëm, një pilaf i bardhë, por një pilaf me perime. Që na e bën akoma edhe më të shëndetshme, do të thënë këtë lloj gatimi. Hedhim edhe orizin. Shtuam edhe orizin, ndërkohë edhe verën për ta përmbyllur këtë pjesë të parë. Dhe për ordronikin, do ta takuar pas pak me përfundimin e kësaj recete, por do të rregoj me kripë dhe me piper që ka menduar Katerina. E hodhe verën? Ja, tani me verë do ta lëm të avulloj alkoolin. Po. Është normale kjo pjesë dhe ne takojmë më mbrapa do të shtojmë edhe ujin që kemi thënë në masat 1 me 2 gjysmë. 1 me 2 gjysmë për orizin integral.
Jemi rikthyer në kuzhinën tonë me përgatitjen e recetave. Siç e shihni, kush nuk do të donte të kishte në familje këto fruta të thata, që janë kështu super të shëndetshme, por edhe kështu të bukura kur i shikon në tryezë, apo jo Katerina? Që mund t'i konsumojmë kështu siç janë, por mund t'i përgatisim edhe një lloj ëmbërsire, një ëmbërsirë. Siç do bësh? Që unë do ta përgatis. Halva faktikisht është një nga ëmbërsira tradicionale që përdorim ne. Ne e përdorim thjesht me halvë me miell edhe me sheqer, që bëhet ajo në masat që kemi, për shembull, një filxhan është mielli, një filxhan në 3/4 faktikisht të filxhanit do të jetë vaj. 3/4 mendoj unë që të hedhim sheqer, edhe unë kam përdorur lëng portokalli, ose dhe ujë që do të jetë 4 filxhan. Por, unë sot do të asilë në mënyrën tjetër. Do të asilë në ratë të parë me një miel si migdali, miel ermik faktikisht që temi neve në gjuhën tonë, populore. Kështu që është ky mieli që është dhe i imët edhe pak më i trashëm. Me thënë, ka dy lloj miellrash si migdal. Do t'i tregoj këtu, sepse të paketuara janë në këtë mënyrë dhe njëri është i imët dhe tjetri është i trashë. Pra janë këto dy lloj miellrash. Mund të përdorni për të përgatitur këtë hallë, duhet miell i trashë. Nëse keni, është më mirë që të bëhet kështu. Dhe akoma më mirë do të ishte nëse do të keni në masa, domethënë, një filxhan miell, si thua, miell i trashë, një filxhan miell i hollë, bëhet akoma edhe më i mirë për punimin. Pra këto tani, janë nga këto frutat e thata, ti themi çfarë kemi? Për frutat e thata kemi boronicën e zez, kemi kajsin, kemi kumbullat, kajsi fiq, boronicë të kuqe, kemi thana që janë të përzierë, bajame në feta, arra, bajame të tjera të zakonshme, shkop kanelle. Këto çfarë janë, Katerina? Ato janë bajame të, jo, janë bajame të qiruara, sepse dhe si qirojnë bajamet, meqense dolëm tek bajamet. Vendosni në një xhezve ujë të valoj, i hidhni këto bajame të cilat janë kështu me gjithë lëvozhgën e tyre. Dhe i lëni për një 2 minuta dhe pastaj i pastroni, deri dalin shumë kollaj, kështu bën dhe ne dhe i kemi në këtë traj. Ndërkohë që është bërë para përgatitja. Themi një herë për pjesën e këtyre dhe një herë. Pra, për përgatitur këtë, unë nuk do të përdor sheqer, do ta sjell akoma më të shëndetshme, jo se nuk kemi nevojë për sheqer, dhe sheqeri duhet përdor her pas here, por do ta sjell akoma edhe më të shëndetshme, duke përdorur në vend sheqeri do të përdor mjalt. Pra, do ta bëj me lëng portokalli, me mjalt, lëngun e portokallit do zvendçoj ujin, me mjalt do zvendçoj sheqerin, miell ermik nga mielli i zakonshëm, do të kemi kanell shkop, kanell plur dhe këtu për frutat kemi fruta të cilat janë pa sheqer. Që këtyre nuk rezistojmë dot, Katerina. Po, janë fruta që me boronicë, me thana, kumbulla, xherdeli, freska. Pra çfarë mund t'ju ndodhin? Një filxhan fruta, themun, ju mund të përzidhni, nuk është se do t'i hidhni të gjitha. Një filxhan është i mjaftueshëm për këto masat që un kam. Gjithashtu përveç se këtyre frutave që janë të buta, keni dhe frutat e thata që hyjnë këto jo bajamet, jo arrat, jo lajthit, stika pishe, pra një filxhan nga të gjitha këto, kjo është ideja. Në fillim fare, unë kam vend për të zbutur këto frutat, të cilat boronicën, i kam boronicën, kajsin, këto që janë frutat e buta, me një shkop kanel, me pak në nga i portokalleve. Dhe i kam vend që të na zbute. Dhe fillojmë tani për të pregatitur. Kjo është e rëndësishme mënyra se si pregatitet. Pra vendosim në një tenxhere, ta shman këtu tani, sepse duhet të fillojmë për të bërë gati. Atëherë i mbledhim këto të tjera. Do fillojmë për të hedhur vajin, të cilin vajin do të hedhim 3/4 të filxhanit. Nëse kemi një filxhan miell, do të kemi 3/4 të vaj. Vaji është ai që do të jetë në masën më të vogël. Dhe nëse do të përdorni sheqer dhe nuk do të përdorni mjalt, edhe sheqeri prapë do të jetë këtu. Do të kemi fruta, të cilat do të marrim ëmbërsirën e frutave, do të marrim ëmbërsirën edhe nga portokalli, atë shijen e mirë që ka portokalli, kështu që nuk ka nevojë edhe për sheqerin që ta hidhni në masën e madhe. Nëse nuk do ta përdorni me mjalt, hidhni gjysmën filxhan sheqer. Është i mjaftueshëm, do të merrni sheqerin nga frutat. Kështu që nuk ka nevojë, bëjmë reduktimin edhe të sheqerit në këtë mënyrë. Atëherë kemi hedhur vajin, sa merr temperaturë vaji, do të shtojmë këtu më një herë miellin ermik. Unë kam përdorur, kam përzgjedhur dy lloj miell ermik të trashë edhe të imët. Juve, nëse keni, mund t'i përdorni të dyja. Në rast të kundërt nuk ka problem, mund të përdorni o njërën ose edhe tjetrën. Lutem niki, më duhet ajo rrafse për të përzier. Ose me lugën e drurit ose edhe me këtë, po më nxjerrni atë lugën e drurit se më mbrapa do dua të përdor lugën e drurit. Pra do ta lëm tani që të na marrë një temperaturë. Dhe të na bëhet një kavërdisje e mirë e miellit për të marrë, si thua, jo për ngjyrë, sepse ngjyrë
nuk është se merë ngjyrë, ka të ngjyrën e vetë. Dhe ndërkohë që po bëhet mielli gati, unë rikthejmë këtu te pjesa e orizit. Neve sot e kemi bërë me këtë orizin integral, do me thëmë që jemi në përfundim të recetës. Orizin integral, për cilën folëm dhe dimë që të parë marim prej ti? Është në përfundim. Këtu tani do të regojmë mënyrën se si mund të pregatisim një oriz të zirë në avull. Që do të vendosim një tenxhere me ujë të bollshëm dhe lart vendosim në një sit ose në një kullës, vendosim orizin, këtë oriz basmati që ka një aromë shumë të mirë dhe ky lloj orizi është mirë ta konsumojmë kështu të zier, pra ose të zier në ujë ose të zier në avull. Kur e zier në avull ruan më shumë vlerat e tij ushqimore dhe sigurisht të ruan edhe atë aromën e mirë që përmban ky oriz basmat. Kështu që e lë akoma se nuk më është bërë gati dhe të njëjtin oriz mund ta servirim me edhe me fruta të thata. Edhe me rushin e thatë, por edhe me bronicat që neve përgatitëm sot, që nuk përgatitëm pjesët e plota të pulës, po vetëm ato pjesët e krahët të pulës që janë të plota dhe që përmbajnë ato atë shijen e mirë. Kështu që rikthehem këtu tani. Dhe ndërkohë Niki kemi ato frutat e thata, do të sjellësh këtu, lutem, edhe lëngun e portokallit. Do të hedh më përpara frutat e thata duke shmangur vetëm do të hedhim me njëherë edhe lëngun e portokallit. Do të apërzim. Sa jo të filloj të pikset, me qënëse ishte eftot lëngu i portokallit tanin, do të në ashtu pak, do të pikset dhe do të shkëputet nga tenxherja. Dhe atëre do të themi që do të na jetë bërë gati. Në momentin që do të shkëputet nga tenxherja dhe do të bëhet gati, do të anëzjerim, dhe do të lëmë të na ullë pak temperaturën dhe do të vi koha pastaj që të hedhim mjaltin. Nuk e hedhim mjaltin në këtë moment. Dhe tjetra që duhet të shtojmë nikit, lutem na e të tigan do të hedhim pak nga to, si të thuash, frutat e thatat, e këtë shtojmë pak dhe nga to. Ti të pëtoj, shumët bajamet. Bajamet. Janë në feta. Na hedhim pak nga to, pak ara. Sepse kur i hedhim kështu, mund të përdoni akoma edhe pak susam për ta hedhu në fund fare. Po. Ato do të piqen e do të lëshojnë aromën e tyre karakteristike. Ta një të marim masë e trash. Po. Ta përzijem e lukë druri, tani. Dhe tani përpunohet sa që të themi ne të shkëputet dhe ndërkohë që na zihet. Edhe merë edhe një shkëlqim. Shkëlqimin e mirë nga ndyra, nga vaja. Po, edhe shijen e mirë nga portokalli, nga frutat. Dua që të më thërmojmë pak dhe të më marim pak temperaturë. Ndjehet aroma e tyre. Nxjerë të aromën e mirë. Të bajamet në feta më tepër që janë të holla edhe që në... Pra, duhet i lëmë pak që të në marim. Po. Në rëshojnë atë aromën e mirë. Ndërko mund të thila të... tavën me ullën. I hedhim edhe këto, frutat e thata. Vazhdojmë t'i përzijem. Dhe si që shikoni, tani është bërgati. Është bërgati sepse nuk e di, duket bukura, mjaft mirë. Ja, ku i kemi. Janë pjekur. Dhe vjen një aromë shumë e mirë nga marinimi. Dhe ajo, o bë gati, Alma. Po, është bërë, se nuk ka nevoj, po do të servirim. Do të servirim dhe do të lëpë pak. Te kjo forma e vogla më mirë. Te ka jo formë do të servirim. Po, më përpara, te kjo forma, me që neve përdorëm shumë. Sepse këto do të dalin në krye. Na, do jetë pjesa kur të përmbyset. Përmbyset. Kështu që hedhim edhe nga këto fruta. Kjo bëhet tani se unë dua të më ullet edhe pak temperatura, Niki, pandaj po e bëjtë. Në fundot e edhe shmjaltin, pra që të mos jetë në kontakt me... Ja, tani, sa ullet pak temperatura, sepse themi gjithmonë që nëse e edhim që në fillim, në humbet vlerat ushqimore që përmban mjaltin. Po, edhe në qaj, duhet të... hedhim kur të jetë ftohur pak çaj. Në momentin që na ulet temperatura, shtojmë edhe mjaltin
edhe pak mjerë pasaj në momentin që e servirim. Pra gjysmën e sasisë e hedhim këtu brënda, dhe gjysmën tjetër e hedhim në momentin që e servirim. Pra mundohemi sa më shumë të ullet temperatura. Ja, mund të fokusojmë këtu të shikojmë se si ka dalë, nëse fokusojt, po. Masa. Ja, është përpunuar. Po. Gati që mos e mbashtë të shërën. Do të hedhim tani e vashavash. Apo do servirim orizin. Hav me miel ermik, fruta, të fata dhe mjalt. 2 filxhan miel ermik, 3/4 të filxhanit me vaj ullirim, 1 filxhan fruta të fata, 3/4 filxhanit me mjalt, 4 filxhan lëng portokalli, 1 shkop kanel, kanel pluhur nëse do në ta theksoni më shumë aromën e kanelës dhe lëkura e portokallit. E hedhim dhe japim formën që duam. Varet se nga sasia, neve. Po, këto të lëmë tëftohet tani si masa, po jo Katerina? Po, mund të lëmë tëftohet, po edhe kështu ne tani nuk do presim që tëftohet, do të servirim, se duhet të tregojmë edhe të përfunduar, kështu që nuk do lëmë që të narit, lutem një kja të pjatën aty, shpesoj që mos të na... Nuk do shofë. Po, s'ka problem. Oke, në regullë. Se s'të ndojnë që që se mund të të rëshkasit në një që. Jo, nuk rëshket. Tash për mjaltin që... O, sa e mirë që do jetë kjo. Edhe kanel. Se kemi dhe kanelën plur, përveç se kanelës kështu, do t'i hedhim edhe kanel plur. Prit se kemi diçka tjetër për ta bërë. Ka një opcion këtu që mund të dali... Ka, duhet këtë nga tjetër që i ka më të vogla. Më t'im të besoj. Jo, është... Atërë këta është të bëjmë edhe me... Se i shkon shumë kanela, faktikisht. Ti të dhe pa. Oke, shumë e bukur shumë dhe kam përshtypjen do jetë shumë e shishme. Është jashtëzakonisht e shishme, është e shishme dhe është situash me pak, nuk i kemi me shumë sheqer, po i kemi me shumë fruta. Po, e kemi me mjaltë mbi të gjitha, nuk kemi përdorur sheqer, për ta bërë më të shëndetshme. Ja, më këtu të vendosë që të duket më afër. Tani edhe një lukë do të më duhet për të servirur edhe pilafi. Këto do t'i shpmangë niki dhe unë do t'merem edhe me pjesën e pilafi. Jemi në fund të apsirës tonë, kemi gati edhe mishin e pulës, krahët e pulës, të marinuara me krip piper të zi, mustard, vaj ulliri, dafin. I kemi vendosur për të pjekur, me këto përbërës marinimi. Dhe tani kemi gati për t'i servirur me orizin integral të cilën e përgatitëm me speca punguj. E kemi të përfunduar në këtë mënyrë, duhet të ambulloj me një pecet guzhine që të rritë të qëndroj të kulloj, neve tani do t'a servirim ju në shpi, kështu si shneve themi, kështu do t'bëni. Pra, do t'a lëni të qëndroj, të pushoj, themine të kulloj. Dhe pastaj do t'a keni gati për t'a servirur. Orizi integral pra me raportin 1/2, sepse i duhet pak më tepër kohë për të zirë se orizi i bardh. Ndërkohë merrni dhe përbërësit e recetës tonë të parë, pra pul në furrë me oriz integral. Për t'i aromatizuar. Shiko, kemi përdorur dhe verën e kuqe marsala, verë gatimi, edhe tek mishi i pulës, kur e marinuam hodhëm edhe një gjysëm gote e verë të kuqe, por edhe të korizi, kur e përgatitëm, e kemi shuar atë, pasi hodhëm perimet, kërdisëm pak, hodhëm orizim, shtuam edhe verën, dhe i lam në qetësi për të zirë, duke shtuar pastaj dhe direkt lëngun perimeve me robo, me koncentratin robo, se mund tjetë thjesht uj, mund tjetë lëngu i perimeve që ju keni përgatitur. Zgjedhja jon ishte kjo për sotë, do të keni recetën sigurisht në YouTube, jo vetëm këtë, por gjitha recetat që i kemi përgatitur për baljush. Dhe ja ku kemi përfunduar një pjatë këshu e kuruar, elegante, bitë gjitha e shëndetshme. Me të ofrojmë
tregojmë dhe për punën e orizit, nuk është përfunduar, po të njëjtën oriz neve mund ta servirim kështu me këto krahët e pulës që ne kemi përgatitur me këtë salcë. Këto është mira janë kështu dhe kjo salca dhe pom. Edhe për të ngjyrë një çik. Për të ngjyrë, për pilafin e zakonshëm të lloj pilafi që ne përgatitëm kështu që s'ka asnjë lloj yndyre, por thjesht do të marrë yndyrën dhe shijen e pjekjes së këtyre krahëve të pulës. Dhe shpresoj që kemi përfunduar me një sallatë jeshile, sigurisht do t'i shkojë. Dhe një ëmbëlsirë ose një ëmbëlsirë që... për në mëngjes se ka. Në mëngjes ka energji, ka proteina, fibra. Ka marrin ambisat, domethënë me vete edhe në punë ato që janë që shkojnë në punë, sepse është jo thjesht një ëmbëlsirë, është një ushqim, që ka përbrenda me fruta, me këto proteina, sepse edhe mielli i mirë ka proteina, ka vitamina, fibra, kështu që është një ushqim i shëndetshëm mbi të gjitha, kështu është një vakt ushqimi edhe ky, edhe hynë në vaktet e ushqimeve. Po, të lumshin duart, Katerina. Faleminderit, Niki. Fal në randit, arrim të sjellim receta kaq të shëndetshme, plot ngjyra, plot shije dhe shumë të shpejta. Takojmë nesër me kuzhinën tonë. Kalofshi bukur. Faleminderit. Faleminderit, Niki, kënaqësi. Faleminderit dhe dashur Ambisa që ishit bashkë me ne. Miropafshim.